Vota për kandidatët e Partisë Demokratike të Kosovës në Prizren në zgjedhjet e 28 dhjetorit është devijuar ndjeshëm në numërimin e parë. Sipas të dhënave të publikuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, nga procesi i rinumërimit të 109 vendvotimeve deri tash, vetëm në këtë komunë janë të paktën 5 kandidatë me më shumë se nga 1000 vota të numëruara rrejshëm paraprakisht. Listës si prin Feta Paçarizi. Në rinumërimin e deri tanishëm, ai delse në qendrën komunale të numërimit kishte përfituar 3334 vota më shumë se që kishte në realitet. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama njoftoi sot më 17 janar përmes rrjeteve sociale se Shqipëria është ftuar të bëhet pjesë e Bordit të Paqes për Gazën, një iniciativë ndërkombëtare e ideuar nga presidenti amerikan Donald Trump. Në postimin e tij, Rama shpreh se ndihet tepër i nderuar nga ftesa personale dhe i konsideruar këtë hap një të rëndësishëm për vendin në arenën ndërkombëtare. Sipas tij, Shqipëria përfaqësohet si antar themelues, duke ngjitur një tjetër maj të paimagjinueshëm vetëm pak ditë më parë, dhe kjo pasqyron edhe rritjen e ndikimit të vendit në arenën ndërkombëtare. Rama theksoi gjithashtu se kjo ftesë është një reflektim i marrëdhënieve të thella të partneritetit strategjik mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës që janë forcuar ndjeshëm gjatë viteve të fundit. Ai shpreh se ndihet krenar për transformimin e Shqipërisë dhe për respektin që vendi ka fituar ndërkombëtarisht. Shumë i nderuar nga ftesa personale e presidentit Trump për ta përfaqësuar Shqipërinë në Bordin e Paqes, një organizatë e re ndërkombëtare ideuar prej tij, ku Shqipëria ftohet si antar themelues, duke ngritur kështu ndërkombëtarisht një tjetër maj krejt pa imagjinueshme vetëm deri pak vite më parë. Nuk mund të them dot me krenari për Shqipërinë, për gjithçka kemi bërë në këto vite, duke e kthyer në një Shqipëri tjetër të dinjitetshme e të respektuar botërisht si asnjëherë, e pa diskutim, edhe për nivelin ku e kemi ngritur marrëdhënien e partneritetit ton strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke u ftuar me respekt e vlerësim krejt të posaçëm nga presidenti Donald Trump për të bërë pjesë e një bordi ndërkombëtar të krijuar e kryesuar prej atij vetë dhe për të punuar së bashku me të, shkruan Rama. Bordi i Paqes për Gazën u shpall nga Donald Trump si një organizatë ndërkombëtare me qëllim promovimin e paqes dhe stabilitetit në rajonin e Lindjes së Mesme. Ai përfshin figura të njohura ndërkombëtarisht, duke përfshirë lider politik, diplomat dhe përfaqësues të shoqërisë civile, të cilët do të punojnë për dialog dhe për zgjidhje paqësore në konfliktin midis Izraelit dhe Palestinës. Përfshirja e Shqipërisë si një antar themelues shfaq jo vetëm një njohje për rolin e saj diplomatik, por edhe një mundësi të re për të kontribuar në një çështje me rëndësi globale, ka shkruar ndër të tjera kryeministri Rama.